Më sep nuk bëhet muzikë kur ka fatkeqësi, më që bani ju këshumë. Fatkeqësi? Fatkeqësi, më i gjem ka nëllë, fatkeqësi e më dhe fore. Qa thua? Së të gjyshe? Më keqëja ku më. Kush më? Dhotari Amerikone. Së është mirë. Pa më se nga trëmbet, asë kush ka vdekur dhe ti, a jenë të rezilu të ari Amerikane, thotë. Po si e asë i pari, asë i fundit që se ke fituar, punë ma dhe forë, së shëth? E hëtë vitin tjetër. O, gjem, jo mërzisëm karamoj. Kërra votaria më... Jam të njëtë afishem të në shkodrëm. Që të shkodrëm? Me hilurim të thellë, njaftojmë largimin e parakoshëm nga Shqipëria familjes Deci. Me respekt, palë Qyqja. Qyqja? Po pëse Qyqja, babi jotë, me mbjemë Qyqja? Së është baba, është aji që ka kancelarin që bëndë të printimet, që prone. O, zotë, po njërëzit me zdipresin më tikin, ti janë kohë është, ma, jenë të rezi? Po si avlen me i gjem me të ra votaria? Ha, filove ti, si avlen tot? Ma me të ra pika, se e Allah fahet pika, po... E Allah votaria, s'kesh kush bëjdojnë me? Aha, a do ikësh? Po si avlen me i gjem me ik në Amerikë? Si avlen, ma pëse si avlen? Po nësë po dërëjmë dhe të porlën e njëni tjetëri, dërëjmë porlën e Amerikanëve, që atë banë me i gjem? Ajde, ajde, që halli... E po mi e më geri në këtë pikë, që a themun? Po sik? E pëse mos me ik? Po shkova unë, kush ka me e bo Amerikën? Trumpi? Jo, mërë ti do e bësh prandaj i ka të erë ik, se i ke gjithë letra tani. E pse me ik? Ama... Po i ka unë, kush do e bësh i prind? Ta që dy gjatë të uzonë? Si përfundim, a do ikësh, as do ikësh? Po se dim, ma i gjem, që me bo, ma i gjem. Ko të sonë, kur të bilë dhëtëria, hapi bësh raportën, më s'pas ka gjem më të keqe. E po mirë, janë këtë pik tani, kujdes me këto farët, ma jetë mua se iki unë më të shketi iki unë. Ja, si avlen më i gjem. Se ja, ja. Si avlen më i gjem me ikti, po i këti me këdoj hoj farën, me këdoj qoj hodhët me gjem. Mirë njërë, më falë tani, ku shë hodhë dhëtërin, me shënë se ti zdo me ikë? Baba. Baba? Baba, po, Allah e moj menat mjes. U që Allah i tha mama, heli pak uj luleve, tha që janë të u tha. Baba, mi që holi uj luleve, shkoje holi alë lotarin Amerikanë, më dhe. O, zotë, ku shë do lotarin dhe kujti bje, dhe me tënë. Mirë tani, si përfundim, ti e morën vesh që i e këshu me dilema, shkoj, mos shkoj, po mama, baba, a janë këzunin qik? Jo, mëj mama ka vesh teshat e zeza. Robat e zeza, mama, pse? Ka hynë zi, mama. Si morën zi? Si doja baj unë, pas të shetheme në Amerikë, ta si doja baj unë, mëramon, se i tu... Ka nevoj me hapë televizorin, i merë vesh, thash i themet për të në botën. Dhe shkosha ne i shiftën televizorin dhe botës, nuk merë vesh kur gjamë. Asi lafja, s'merë vesh, asë gjë atje, ngellesh pa informacion. Ashtu është, po babi, a është gëzunë e në qikë? Baba është mëshe. Se, nga kush, më kush për ndjek babin? Po hi ka lo, kam fillu të në fisi të pru listën me gjona që dumë prej Amerikin. Qa duan, aman, qa duan? Njani dënë të fustan për varzën, tjetëri dënë të gjupë për djolin, tjetëri dënë të ilaqe për reumatizmën, tjetëri dënë të dokumentat për bashkim familjar. Kur kam po ke lista, alla një shporet me dru. Sot me dru, e? Sot me dru, ma i gjemë, thash... Nga Amerika? Nga Amerika me e pujtu. E mirë, Gjeri, që mos të azjasim tani, a do ikësh, as do ikësh? O, se dim, ma i gjemë, që me ba, ma i gjemë, sa është e vështirë. Se, ma, pëse se dim? Unë Amerikë duhet me i hypë makins, alla me ba i 100 km, me shku dërke marketi me mori ka ush fara. Alla... Se kisha me ndu këtë, me thëmë drejten. Alla... Alla i Allah me gjithë hapë në të dorë. Ka lezet me i tu brek ka në tjere, ke parvaz dritarës, zjetë dorën, vjen ka ushe i vetë me zjemë. Po, mirë më geri, mirë, po ti shifë pak më gjatë, do me thënë, më largë. Mos shifë vetëm anët negative, shifë dhe anët pozitive, ka anët pozitive Amerika. Po, me thënë drejtën, ka alla anët pozitive. Ka, si s'ka. Kam vure që qikat vajzat janë të... Po gjingocat? Po gjingocat. A, po se du në martë me ty në Amerikë, fa tjetër. Po në fillu më paguin ka ushin e farave. Shishi. Po, më paguin kafet në lokal. Ma di njona i dit isho në të buz, alla pësa unë kisho abone, ajo zjati të regoj abone në vetë fatërinës dhe tha, ma i tu, të dy, tha. Të abone a ime. Ja, ma, po përfito ke go gjatë tani që të paskarën lotaria. Ka më i të një. Tani hera fundit, nuk të pysë më. A do ikësh, as do ikësh. Po se dim më i dzem, më i se dim më i dzem, si me abozem ka tha një shok që është Amerikë, këtu është ritmi jetë shumë i shpejt më i dzem. Jo, mirët ka thanë, kanë ritëm tjetër ato, si janë si këtu. Kanë thanë punë dhonë si po jynë në punë, s'len me ngrejt krytë fare, s'len me shku asë mboj. A, po si thuj shokut, po
këto nevojat personale si i bëjnë ata apo? I qon ujtë e hol me mesaj me gjem. Anë dhe buk me email, thuaj, për lërë që i ke këto? Po kam një hath me gjem, se kam bajë logari parë mram. Ke bë logari? Po, një vit në Amerikë është sa 10 vjetë në Shqipëri. Sikur 10 vjetë tri unë atje. Nga 10 vjetë viti që është këtu, i bi me arlë mas 100 vjetë është me gjem. A mërë do të me mërë në po jomë. Ashtë mërë me. Ja. Profundimisht, në më thënë ti, jo vetëm që nuk bëhesh, po ti asë nuk bindesh. Kështu që më mirë, hajde diskutojmë atje jashtë, sepse këtu tani do vinë dhe do bëjnë pazar. Oh, që pozorime. Po, sa po ka përfunduar një ndeshje, prandaj do vinë tani ata tre arbitrat. Jemi presim Eduard Rokitje, arbitrat. Okay.